Erdhët. Të gjithë. Po i nisim bashkë me një zhvillim ditës, nuk e di nëse pat ose jo. Një zyrtar tjetër i lartë qeveritar do të merret në pyetje në ndryshimet për kontratat e nënshkruara, bëhet fjalë për zëvendës ministrin e infrastrukturës Hysen Durmishi, i cili vetë njoftoi realisht që do të merret në pyetje për rrugën Prishtinë PDF. LDK-ja ka qenë në mesin e partive opozitare që shpesh e ka ngritën për këto kontrata. Si e vlerësoni këtë veprim të prokurorisë? Nuk është vetëm ngritje e zërit, por mendoj që ka qenë vërejtje parimore ose sugjerim. Qeveria me padëgjueshmërinë e saj nga fillimi, mos thëm arrogancën edhe ato të numrave, në kuptimin e menaxhimit të paras publike, ne kemi qenë spari kritik për keq menaxhimin ose mos menaxhimin e mirëfillt të projekteve investuese ose projekteve kapitale, të cilat kanë pas mangësi të mëdha. Dhe tek në vitin 2022-2023 dolën në sipërfaqe tenderet një brimuar, ose kontratat e negociura, ose ato që quhen kontrata sekrete, në dialog të mbrëmshëm me njerëz partner, besan edhe ish shefat e tyre në kuptimin e punëdhënësit, ose të marrëdhënieve kontraktuale që kanë pasë në të kaluën që paraqet konflikt interesit. Por dyshimet janë më të mëdha sesa këtë që ne si e thojmë si vërejtje. Flitet për afera të mëdha korruptive. Pse kur thonë janë dyshime të mëdha? Ju keni informata apo vetëm kështu janë deklarime themi që mund të, ose informata që mund merren nga çarçe të caktuara jo, brenda ministrisë ose njerëzve? Janë shifra zyrtare. Raporti i OSHP-s, por edhe raporti i OSHP-s, të cilët është marrë në mënyrë legale zyrtare, tregon shqetësimin ton, por skajshmirisht pa përgjithsinë dhe dyshimet e mëdha për keq menaxhim, keq përdorim, besa ta quajmë edhe në gjuhën popullore hajnite e parase publike. Sepse ne kemi për shembull vetëm në vitin 2021 ndikon afër 52 milion kontrata një brimore, në vitin 2022 mbi 75 milion dhe në vitin 2023 mbi 116 milion kontrata një brimore. Duke marrë parasysh që kjo edhe e dëmton konkurrencen, por e dëmton edhe cilësinë në punime, mbi të gjitha nuk lejon zhvillim ekonomik për të gjithë ose ato që quhet të barabartë, por krijon vetëm atë që në gjuhën e financiare është klientelizëm, dhe ky klientelizëm shihet që i shërben vetëm lëvizësve vendosë dhe njerëzve të saj. Tashmë këtu jo nuk don koment sepse po shihet që janë pasuruar në mënyrë ekstreme, edhe nga deklaratat e tyre të pasurisë ka shumë dyshime nëse shihen nga vitin e vet, edhe nga sjellja e tyre në publik, nga ajo që është pa në të kaluarën, por 3 vite e gjys ka ndryshim të madh tek ta njerëz që tash na dolën si oligark, ata të cilët erdhën në pushtet duke luftuar gjoja korrupsionin ose kur të vinë në pushtet do ta parandalojmë dhe do ta luftojmë, ata tash po na dalën pasaniket më të mëdhaj brenda kuvendit të Kosovës, por edhe brenda qeverisë së Kosovës te pa parë ndonjëherë nga qeveritë e kaluara. Ne mund ka ministra që nuk mund ta aludojmë në ata të cilët kanë kriju pasuritë e lëshme ose ata të cilët familjet e tyre kanë punuar me mund me ndjerës, por kur shohim që punën e parë ka deputet ose punën e parë ka ministër në qeverinë e Kosovës, në krejt jetën e tij dhe pasuria e tyre është aq marramendse, kjo nuk lën gjatë tjetër veç për të dyshuar që kjo qeveri është futur në korrupsion masiv. Teksa po flisni pra për këto kontrata, një burimore që edhe LDK-ja dhe Partia Tiranë Veriore kanë folur tash sa kohë, por i bie pra që prokuroria mund të ketë punë edhe më shumë se sa me çështjen e kontratës së një rrugë. Kjo është fillimi sepse ne kemi informacione, mendoj që deklaratat publike gjithmonë duhet të trajtohen, sidomos edhe ato që janë thënë në institucionin më të lartë legislativ, dhe përfaqësuesi që është Kuvendi i Kosovës, por edhe në media mund edhe të ka edhe diçka nga unë, sepse unë kom folë shumë me korupcionin në Ministrinë e Shëndetësisë edhe dyshimet që janë me shpenzimet e paras publike enorme në barnat e shtrejta dhe lanja anash e shumë pacientëve për të marrë shërbime, por me kaq nuk do ta lajmë. Një hap e kemi bërë edhe individualisht, atë që në takon në mandatin e deputetit, por edhe si pjesë e punës përmes komisioneve hetimore duke kërkuar qasjen e dokumentat zyrtare publike dhe hapi dytë në takon edhe neve dhe qytetarve që të dërgojnë informacione në prokurinë e shtetit. Mendoj që do të ketë punë të madhe, nga jo që është pa dhe që po shihet, nga jo që është e faktuar tash si pjesë e dokumentimit, duke tentuar që të krijojnë... Kur po të jetë fillimi, keni informata pra që ka e time? Duke tentuar të krijojnë mbulueshmëri për mes
gjanave administrative ose mbulishmërisë administrative, por korrupsioni nuk mund të mbulohet. Po ka fakte të mëdha. Unë e thras prokurorin pothuajse në 3-4 ministri që janë fokusin më të madh të tenderëve një burimor, dhe duhet kuptuar se ju po e shihni mungojnë gjanat bazike, ndërsa ka shpenzim enorm të paras publike brenda një viti të caktuar. Nëse për shembull nuk ka investime kapitale, dhe ti ke shpenzuar dhe ke dhënë tender milionsh, atëherë duhet me ditë si diçka po fshihet aty. Ose nëse ka mungesë të madhe të barnave, dhe ti ke dhënë tendera milionsh, atëherë duhet me ditë që edhe mbrana sasisë, sepse ndryshe është me ble një bar po e zo me 150 euro, dhe ndryshe është me ble me 950.000 euro, dhe ta paraqitesh si bar i njëjtë, sepse ka edhe aty mekanizmat e cilat tentojnë ta mbulojnë këto afera, më mirë të them afera, por të dëmshme për shëndetin publik edhe për qytetarët e Republikës së Kosovës. Prokuroria besoj ka kapacitetet e duhura, nuk do është e pa thënë që duhet ketë vullnet shtesë, mos të bie prej e këtyre sulmeve të një pasnjeshme të qeverisë së Kosovës. Durmishi tha që nuk i ka trajtuar ose shikon paraqitën, por më vetëm kjo është mekanizëm që e përdor lëviza vetvendose. E kemi parë nga fillimi, sa herë ka ndodhë një skandal, këta e kanë sulmu institucionin fjalë ose atët të cilin e ka inicua, qoftë edhe media, qoftë edhe individ, gazetar, qoftë edhe qytetar, aq e kanë drejtu sulmin nga njëri, dhe aq kanë kalu me mekanizmin propagandus që e kanë të mbrojtje si individit, ju i kujtohet rasti i korporatës energjetike të Kosovës. Një qeveri, një parlament, mos ta egzageroj, por po thuj se totalisht janë vend në mbrojtje të aferave të tenderve të kekut. Po cili është morali këtu? Këtu të regon që këta njerëz janë mashtrues, janë të papërgjegjshëm, edhe janë të futur në krim edhe në korrupsion financiar. Sepse, pa asnjë mbështetje, pa asnjë argument të mbrosh një njeri i cili haptas deklaron në komisionin hetimor që unë kom negociu me investitor të jashtëm, që nuk guxon, as ta thot dhe as ta bëj, dhe del kryeministri, dalin ministra, dalin deputet, del partia politike, ato grupet para politike që i kanë dhe që dirigjojnë qoftë nga brenda, qoftë nga jashtë, dhe në fund shkarkohet personi njëjtë sepse prokuria dhe gjykata e din që kanë fakte. Realisht shkarkimi duhet pas raporti Dashit, ishte më i fuqishëm se sa zëre opozitare. Jo, raporti Dashit është raport i një shteti të fuqishëm, partner dhe mbështetës i Republikës së Kosovës, për mua është i paanshëm, sepse ka pasur të kaluam raporte ku janë marrë në konsiderat, por ju po e shihni atë që e thash, atë që është vënë në sulm edhe të raportit të departamentit të shtetit, qeveria me mekanizmat e saj populist, sa që tentojnë ta devalvojnë dhe të krijojnë një farë lloj pasqyre se gjoja departamenti amerikan i shtetit mund të ketë radhën e influencës e propagandës për me tregu që në këtë vend qeveria ka korrupsion serioz dhe është e mbushur thellë me afera dhe skandale korruptive. Plot herë përmendet korrupsion, tendencë për korrupsion, dhe në fund pak i rastit, korrupsion serioz qeveritar, korrupsion serioz qeveritar. Korrupsion serioz qeveritar, nëse përkthehet në atë që ne e quajmë gjuhë legale, ata e din me emën dhe mbi emën se kush ka marrë para në tavolinë. Do të thonë, unë jam i bindur. Po flitet për para në tavolinë, jo procedura. Jo, procedurat janë të kamuflura. Procedurat janë... Sepse korrupsionin në kuptan edhe procedurë, pra shkelje një procedurat. Gjë, kontratat një bërimore janë të lejuara me legjë, si pas ligjit prokurimit publik, vetëm në ato situatat ku ka arsye shumë objektive, ose urgjens, edhe ku janë të detyrushme dhe ku ka emergjencë. Jo urgjencë, por ku ka emergjencë. Sepse ka një herë ndodhë është gjenë, mund të prishet një urë dhe mund të blokohet një rrugë. Dhe ajo është tepër indikacion që ti duhesh të kesh një procedurë të shpejtë. Por edhe në atë procedurë të shpejtë, ti nuk mundesh me i përashtu të dytin, të tretin, të katrin që mund të ketë një ofertë më të favorshme ose më të lirë ekonomikisht që shë thot ligji. Ku me besu qytetarët e Kosovës edhe ne si mbikëqyrës të kësaj qeverie që ata të cilët këta i kanë përzgjedhë, kanë qenë me të favorshmit ekonomikisht, me të lirit si pas qmimeve të ofrura,
që po dalin tepër të shtrajt, sepse ka punë të cilat krahasohen, ka çmime referente të cilat merren qoftë brenda Kosovës ose jashtë saj, dhe për çfarë punësh? Për punë të cilat ka dhjetra e dhjetra kompani të cilat e bëjnë të njëjtën punë, por mund të jenë konkurrent dhe mund të jenë të menaxhojnë ose të ofrojnë ndonjë projekt më cilësor. Po, i cili do të shërbejë në fat gjatë qytetarët normalisht... Për këto kontrata, janë... Qeveria e Kosovës është përgjegjëse para qytetarëve të vendit. Qeveria e Kosovës a ministrat veçeves? Nuk do të thotë. Zëvendës ministrat, ministrat veçeves e kanë një shef. Se shefi, Kurti sikur... Shefi tyre është Albin Kurti. Pavarësisht që këta tentojnë të portretizojnë që njëri të pa korruptuar, të pa prekshëm, ose indiferent ndaj këtyre gjërave. Po mund të mos e di zoti Kurti, mund të mos e di zoti Kurti për një dikasë. Nuk ka shans, mos më di zoti Kurti, nëse janë po e zo dikon më shumë se 102 milion vlerat kontrata një bërëmore në korporatën energjetike të Kosovës. Ai po e din çka po ndodh atje në Greqi, çka po ndodh në Arabi Saudite, po merret me politika globale, dhe nuk po e din brenda aty në të cilat i miraton buxhetin dhe i shën në tabelat financiare, se çka po ndodh me këto kontrata? Nuk e dinaj që 240 milion i dhon kontrata një brimore të negociume? Nuk e dinaj që ka për çdo ditë financime të grupeve të ndryshme të interesit përmes këtyre kontrata, gjoja për punime artistike, kulturore, si trashëgimi, njerëz të lidhën direkt, njerëz të lidhur direkt me eksponent të lëvizjes vetëvendose. Dhe është e pa mundshme mos ta di. Unë dyshoj dhe besoj që ai qëndron në kryet e kësaj. Por duke ndërtuar një portret i cili me këtë influencën e këtyne propaganduesve të rrjeteve sociale dhe mekanizma sepse ai paguhet. Ju e dini deklaratat që ka pas, ki pas e kjellën e Freedom House që ka thonë interferimit që bëhet përmes rrjeteve sociale në lirinë e shtypit, media, gjykimet, linçimet që bëhen, ato janë të pagura, dikush i financon. Edhe ai financuesi, një prej financuesve, një prej financuesit që dyshohet janë këto aferat që ka qenë edhe është në vazhdimsi ashtu siç ishte edhe shkurja para prokurorisë speciale e ambasadorit Martin Berishaj. Domethënë këta njerëz e kanë një kokë, e kanë një kokë, është një burim i korruptiv i financimit, por që është duke financuar një organizatë për me majtë pengë Republikën e Kosovës. Është base pak e besueshëm. Paktën për një pjesë të qytetarëve që normalisht e kanë votuar në mënyrë të tillë 51%, sepse vetëdosja ka ardhur për shtet pikërisht me luftë korrupsionin. Jo, ka ardhur për shumë gjëra në pushtet. Po po, deri me tani ka qenë edhe lufta ndaj korrupsionit. Hajnatburg, ju kujtohet, parulla aty. Hajnatburg 20 vjet hajni, shkatrim ti vendi, saqë duke që dikush e lavdron të pushtetin e Serbisë, duke atakuar gjithçka që është bërë pas përfundimit të luftës ose gjithçka që është ndërtuar, është e vërtetë që është ndërtuar në racion. Është edhe tepër e vërtetë që ka pas raste të cilat gjithmonë edhe në karrierën time politike, por mendoj që edhe nga Lidha Demokratike janë shprehur në vazhdimsi që duhet të ketë mekanizma të fortë të organeve të sigurisë që i ndjekin njerëz të korruptuar dhe i vënë para drejtësisë, por këtu është standardi çfarë etik dhe moral çfarë ndërton në qeveri. Kjo qeveri ka më shumë se 4-5 ministra që janë në akt akuzë. Dhe kjo është standardi moral. Jo, ka, mund jenë hetime në akt akuzë jo. Ka dhe të dënuar. Po, vetëm për mos deklarën pasurisë. Edhe për të po është akt moral është. Nuk kanë leju të ashtë qeveri të kalura të mund të akuzosh për afera korruptive. Po në momentin, kur është fillu procedura e hetime dhe është ngrita akt akuza e ka shku të shpia. Dhe ki raste me qeverin Mustafa, qeverin, për deklarim pasurisë, kanë shkuar edhe për elementin më të shkurtër. Në kohën e Isa Mustafa, edhe një prej ministrave shkarkuar, domethënë në momentin kur ju ka ngrit akt akuza, është liruar nga detyra. Ka pasur edhe zaves ministra. Ministri i shëndetësisë. Edhe tash nuk e di, më thon drejtë se kam harruar. Ka qenë rast tjetër. Kam harruar rast. Po, në fund rezultoi rezulton edhe i pafajshëm. Po kjo është procesi moral. Kjo procesi etik, sepse kur ti interferon përmes pushtetit në institucionin e drejtësisë, i ke pasi sillen ministra deputet në raport me gjykatat. Kjo është gjykimi i tyre. Kanë të drejtë tani të bëjnë për shkak se ajo çka unë nuk po them se edhe ne e kritikojmë. Edhe ne e kritikojmë kur rezultate. Ne e kritikojmë një veprim gjyqësor ku një njeri e pranon që ka bën një akt ndesh me ligjin dhe lirohet i pafajshëm arsyeton gjykata. Ne e kritikojmë. Edhe kjo është paaftësi. Ose mënyrët e tij e gjykimit, ai nuk duhet të jetë pjesë e gjyqësorit ose e prokurisë. Edhe bile thojmë haptazi, edhe me zot lart. Sa ndikon kjo,
atëherë mbetet në ndërgjegjen dhe përgjegjësinë e tyre, të cilën e kanë dhënë edhe ata në betim para ligjit dhe kushtetutës së Republikës së Kosovës. Por kjo pjesë mendoj që është pjesa më e zeze e kësaj qeverie, sepse premtime kanë pas të mëdha, duke filluar nga ajo më e madhe që ka qenë bashkimi kombëtar edhe deri te ky procesi i dialogut që po shihet në Zanafil, më pastaj që po shihet që ka derivu tash në këtu komisionet hetimore, problem të madh për Republikën e Kosovës. Kemi pasur për energjinë, krizën energjetike, për pandeminë, për rezervat shtetërore, tash është propozuar një përtekse shkollore. Për pandeminë ka qenë në mandatin e kaluar, kanë qenë disa kontrata që kanë qenë iniciuar këto. Vendosja e opozitit dërgonte direkt në prokurori. Jo, kryesisht për mes komisionit imun, nuk është që përprodhojnë realisht diçka. Jo, kanë prodhu. E keni për shembull rastin e korporatës energjetike të Kosovës, rastin e Martin Verishajt. Domethënë, nuk është që s'kan prodhu. Pra, janë dorëzuar këto gjetje në prokurori, po, sepse është edhe obligim ligjor. Gjitha të gjetrat dhe kontradiktat që i kanë dhënë. Për shembull, neve këtu kur na dulqen një këshilltar ka pas kontratë një burimore, kryetaria e bordit të korporatorat energjetike të Kosovës para komisionit ka thonë nuk e diu ne ç'kem pas këshilltar me këtë emër dhe me këtë mbiemër. Domethënë, dhe kjo është për prokurorin, sepse është dëshmi e rrajshme para komisionit të dimor. Është vepër e dënueshme me ligj, sepse janë të njëjtat kondita sipas ligjit të procedurës. Po TMSH-ja, TMSH-ja përmendet që ato penale. Keni rast konkret? Po, kem raste, më shumë dyshimet janë gjatë hartimit të listës esenciale të Barnau, edhe mos zbatimit tash të ligjit për çmimin e Barnau, janë dy paralele të cilat kanë lanë dyshime, por ka edhe të ndertë të cilat tash nëse i krahasojmë, në i kom paraqit edhe para kuvendit, kom kërku edhe qasjen në dokumente publike, ka kompani ku nga pothuajse pjesa më e madhe e buxhetit për Barna që ndahet, dikon më shumë se 40 ose ofër 50% i ka marrë një kompani, ndërsa lidhjet e Ministrisë së Shëndetësisë dhe njerëzve bashkëpunëtorë ose këshilltarë ose ekspertë që kanë punuar me ministrin, sekretarin permanent edhe me listën e Barnau menaxhojnë tash me ato kompani. Këto do t'i bëjmë edhe një herë publike në kuvendin e Kosovës dhe pastaj po ju premtoj edhe juve dhe publikut që gjithçka që kemi do ta dërgojmë në prokurinë e shtetit. Vetë janë së fundi disa renovime në disa klinika, është kthyer një pamje themi e dinjitetshme disa prej klinikave, po tri, dhe ato po i promovën Ministri Vitia dhe Ministri Shëndetësisë. Për tri vite e gjysë nëse nuk ndodhë ndë një harnim, por kur nuk ka plan strategjik. Dhe gjëni, na i gëzohë me gjdo investimin në sektorin shëndetësisë, dhe në gjdo sektor tjetër, po si do mos këto, por kur ka listët pritjes gjatë për me marë shërbime, kur ka probleme me furnizime, kur nuk i tifasha, kur nuk i penje, kur nuk i gjilpera, atëherë rënëvimi është, prapë është dyshus që dikush e bën sa për të sy e faqe, sepse jemi tash edhe në vetë zgjedhur. Është pa shmangshme ti 3 vite e gjysë mendajt me një qeveri, 4 vite edhe mësme pas një investim të cilin mundesh me promovu si tendin. Sepse këta edhe donacionet po tentojnë të promovojnë si të tyre, por fatkeqësisht nuk janë të tyre, por fatmirësisht janë njerëz që kanë punuar për Republikën e Kosovës. Po, për merita gjithë ka qenë kështu. Jo bashkëgjeth në këtë standard ose këtë formë. Ne mund të kish pozicionin, por është e pamoralshme mos më përmend që personi në fjalë është kontribusi më i madh në drejtim. Po. Kur jemi te kontrata para se kalojmë te çështjet tjera, përveç ministrive realisht ka pas shpesh raportime nëpër media edhe për ndërmarrje të tjera publike, shtetërore, së fundmi është raportuar, por edhe ne jemi duke trajtuar si rast pra lidhja e një kontrate në Trinkos me një kompani mbi vlerën e parashikuar. Realisht edhe pse ligji bazë mund të lë hapësirë të diskutimit, është diku një shifër mbi 35 mijëra më shumë se sa është parashikuar vlera. Pra shlidh kontrata më e madhe paraprakisht është parashikuar një vlerë më e ulët. A përbën për ju, themi dyshime, hapësirë, a ka raste të tilla përveç kësaj në Trinkos? Kur është debatuar për ndryshimet ligjore dhe ndërhyrjet që bën në ndërmarrjet publike, ne e kemi thënë haptazi që kjo është tendencë për kapjen institucioneve të pavarura, por edhe të bordeve mbi kqyrëse të këtyre institucioneve. Qoftë për rastin të cilin ju po përmendni, jo vetëm për Trinkosin, por eki për Telekomin, edhe për shumë ndërmarrje tjera. Duke filluar nga kjo që është mega skandale korporata energjetike e Kosovës në vitet. Tash duket që
aty ka një farë lloj stabiliteti nga frika që ka ndodhur në vitin ose në dy vitet paraprake. Por kur ke deklarat të një ministri që thot një ndërmarrje publike në qeverinë tonë ka performuar pozitivisht, ndërsa në anën tjetër thot për shkak thot ne kemi 20 milionë, mos gaboj tash në shifra, thot ka performuar pozitivisht, ndërsa në anën tjetër në raportin financiar 25 milionë ja ka dhënë qeveria. Duke financuar ato parata, kanë financuar partinë e tyre dhe këta përfitojnë, si janë anonimusa, ju e keni pa, 70% deputetëve dhe si një kush, pa i ka 20.000 vota, dhe më thonë dikush e financanë atë, kontributit tjo zero në kuvend Kosovës, po ka alamet vota. Kjo është normal që i besan, që si besan, sepse punën dikush tjetër për ta. Dhe më thonë, kjo është financimi ertë, por është në kurriz të qytetarit. Bojlerat, filterat, ka 4.4 milioni kanë kushtuar ditje dëm buxhetit e Kosovës, që u tallë ke kryeministri dhe këta deputet. Me këtë njeri, edhe me këta individ. Me që datë u kalu kjo kriza më pastaj. Kriza? U kalu? Me atë rritin 100% për mua dhe për ty dhe për familjet e varfra në Kosovë. Jo, kriza kaluhet letë, kur kishtë rajtim 100%. Edhe kur thëtë po, 98% thëtë është ma lirë. Nuk ka kësi mashtrus. Nuk ka. A shitet e qytetari, duke që duhet pun edhe spjegim, do shtë edhe ka herë duke të është edhe spjegim interesant, pse njerëzit nga paraja që e marin me mundë dhe me ndjerëz, e shohin cila është vlera një 100 euro para 2 vite, 3 vite, dhe cila është vlera e njëjtë tash po, e kostës, edhe shportës. Me që jo si opozit pretendoni pra që normalisht janë këto rase në qeveri. Por nga sondazhe duket që prapë jeni larë. Me thonë drejten kemi punu shumë, nuk është që varemi shumë edhe prej sondazhe, në kontaktet me qytetarët, jo vetëm me elektoratin, ose me aktivistet tanë, por aktivistet tanë e bartin barën kryesore, edhe në teren, edhe në spjegimin e këty në gjanavë, edhe mënyrën se se ka trajtu me propagandë, për shembull, është çështja e Vereu, duke tentuar të mbulohen gjitha dështimet në ekzekutivin e mbrëmshëm, edhe duke tentuar të mbulohen edhe skandalet, ndërhyrjet, edhe këto nepotizmi e çka do të tjerat. Ka shumë njerëz që flasin dhe që deklarojnë hapta se kanë qenë votues televizës vetëvendosje, ndan nga ndonjë dhënim, besa ndikush edhe nga një shpresë, dikush edhe nga një besim që Kosova do të frymoj ndryshe, por kapi atyne që janë me vajnë e buzë kur i ka shkollua në vitet e fundit 2-3 fëmijë dhe 2-3 janë largun nga Kosova për shkak pa mundësis qoftë gjetjes një vendit punë më të mirë, ose pagat e dobta, ose nga ndërhyret edhe në sektorin publik edhe në sektorin privat të kësaj qeverie. Këto janë adresat e cilat ne po i spjegojmë, unë mund të flasë si subjekt politik punën tonë që përbojmë në artimin e programit të ri qeverisës dhe strukturimin e mbrëmshëm të partisë, i cili është punë jone e përditshme dhe më është sa më afër qytetarit. Është programi rruga e rrejës, siç dihet. Mendoj si qytetar, sipas dyshë mund të poshtë qytetarin e qytetar Albin Kurtin. Është rruga e vetme sepse është diçka e bazuar. Domethënë nuk është sikur kjo qeveria që po shkon marrën pushtet pa program dhe tek kur të vijnë pushtet me hartu program ose më mundu me hartu program. Nuk kemi ndonjë strategji kombëtare antikorrupsion. Ju peshini. Nuk ka ndonjë strategji kombëtare. Ka projekte për strategji për byron. Ka projekte që janë realisht linje kundër korrupsionit. Të gjitha pothuajse janë në kundërshtim me kushtetutën dhe frymën e saj, kuptimin se ti çka po dëshiron. Nuk mundesh ti me kthy vendin në sistem totalitar. Sepse atëherë krejt mundi sakrifica qindra vjeçare e këtij populli bie poshtë. Shpesh akuzon edhe në DK në mesin e partive që po i tërgojnë listë ligjet që individit. Po e parandalojnë reformat. Mandati i deputetit buron nga qytetari dhe është betim mbi kushtetutën. Ne nuk kemi mekanizëm tjetër. Kuptonë? Edhe ju edhe qytetarët e vendit, nuk kemi mekanizëm tjetër legal për me e ndryshu një ligj antikushtetues në procedurë legislative. Jo e kuptoni, ata e kanë shumicën. Ata kur dojnë me bo ligje personale, i sigurojnë votat e këtë shumicës. Mekanizmi jo një vetëm është që ta dërgojmë në gjykatën kushtetuese si institucioni më lartë i cili interpreton
aktet ligjore. Domethënë, kjo është ajo te cilën ne po ne e bëjmë, nuk e bëjmë për me pengu pushtetin. Ligjet e mira ne i kemi për krah. Ligjet e mira, Lidha Demokratike e Kosovës i ka kalu duke mbështet ligjin pa vota televizesëve të vendosje, për interes të shtetarë. Po, po, nuk mund si... Po, kuptuat edhe marveshët nuk mund si të mos i diskutajt pak, të pak të edhe dy qështje. Zgjedhjet, mori një farë vërulli para pakosh, por si kur tash u harrua, pra s'po përmendën, s'po ka iniciativë, vetëvendosja është e gatshme. Në shkun zgjedhje. Kur po në pysin njerëzit, kur po mohan zgjedhje, po thamë, sa po afrohen, kanë herë aq po largohen. Edhe neve kështu po na duket. Mendoj që nevoja për më shkuar, nevoja për më shkuar zgjedhje ka qenë mendoj në vitin e kaluar ku qeveria ka tendosur raportet me partnerët tonë. Nevoja për më shkuar zgjedhje ka qenë kur dialogu ka marr rrugën e mbrapsht të saj, edhe kur nuk është dashur të shkohet te marrveshja e orhit që do të jetë dëmshme për vite. Edhe pasojat e saj do të shihen në vazhdimsi. Fakt i kryer. Zgjedhjet do duhet të mbahen, domethënë, pa këto veprime dhe pa këto skandale dhe pa këto projekte investive që do të avanojnë Kosovën në pjesën e zhvillimit ekonomik edhe të mirëqenies sociale. Atëherë mendoj që ishte krijuar edhe një klimë ndryshe, ishte krijuar një qeveri e përgjegjshme, e dishme, besan edhe e aftë për me menaxhue me Republikën e Kosovës. Ndërsa tash në këtë kohë çfarë po gjendemi, ne kemi pasi subjekt politik tendencën e viktimizimit të zotrik Kurtit, ashtu siç ka ndodhur në vitin 2020, për të paraqitur para qytetarëve të vendit se këta gjithë të tjerët, por edhe LDK-ja nuk po mlen, nuk po mlen opozita i pasur dorën ça nuk po mlen të punojë. U tërhiq nga Gejdi Jazidhe. Ajo sondazhet, sondazhet për LDK-n nuk kanë qenë, ne i kemi sondazhet e mbrëmshme, pothuajse për të gjitha komunat, edhe për zgjedhjet lokale, edhe për zgjedhjet nacionale, edhe për individet të cilët i përfaqësojnë partinë tonë. Kur më të mirë në kohët e fundit edhe më të gatshëm për më shkuën zgjedhje nuk kemi. Nuk e kemi atë problem. Edhe këtu, edhe jashtë vendit, edhe me qytetarët, edhe me të gjitha grupet intelektuale, cilët e dojnë një Kosovë ndryshe. Jeni më mirë se vetë vendosja, apo vendi i dytë? Po flisim për vendin e dytë. Ne punojmë dhe angazhojmë me udhëheqje me qeverinë e Kosovës. Qeverinë e Republikës së Kosovës e udhëheqim vetëm si të parët. Kjo është e ditur, aty punojmë, aty angazhojmë, por me një kusht. Edhe ne kemi kusht për veti, që nuk shkojmë me udhëheqje në qeveri pa e ditë cili është plani jonë 4 vjeqar dhe plani jonë 8 vjeqar. Nuk shkojmë në qeveri me marë as një pjesë të ekzekutivit, edhe më dheqë me ekzekutivin, qoftë edhe me zhvillimin e ndërmarrjeve publike, por edhe të diplomacisë jashtme, edhe fuqizimit të Republikës e Kosovës, pa e pas strategjit të gatshme, jo si kur kjo qeveri që 3 vite e gjysë nuk ka qenë një gjendje, një strategji zhvillimore pra, për asë një segment të saj. Në qëfar do variant të një segment, të kjetë një opozit nëse së shtepona? Të kishte dikun. Unë këto nuk mund ta thamë, sepse jenë organet të lizë mërgatike cilat vendosin, është kuvendi, është këshili për gjithëshem, është kryesia, por që ka mund ta thamë që ne, qeverin e Kosovës, nuk e udhëheqim nga pozicioni i të dytit. Po, nuk e udhëheqni. Mirë, këtë në fund, normalisht po hym nesër në muajin maj, një muaj i nxehtë, jo vetëm në temperatura që po i nxehtë për nga tema e Këshillit të Evropës edhe asociacionit nëse do të jetë kushtet e jo. Tash ka zëra realisht bas edhe zyrtar, sidomos nga Gjermania dhe Franca që do të jetë kusht asociacioni për hapin final në Këshillin e Evropës. Nga opozita kryesisht ja hedhin temën përgjithësinë qeverisë, edhe ka normalisht përgjithësinë, por ju si LDK-së si jeshini, a do të jetë kusht, a pritet të jetë kusht në 16 maj asociacion ose jo? Kryetari i LDK-s në vitet e kaluara në takimet e IPP-s, sepse jemi e vetmja parti që jemi pjesë e familjes politike, ka punu shumë dhe është angazhu shumë që edhe për mes eurodeputetve që zëri Kosovës të jetë në prekrahje në të gjitha antarësimet që aplikon Republika e Kosovës. Deputetet tanë edhe shefi i një grupit parlamentar që është pjesë e delegacionit në Këshillin e Evropës, dhe më thonë, ka performu në të njëjtën linë, në vazhdimësi, edhe me angazhim kogja maksimal. Edhe ne individualisht aty ku zoni ynë është i mundshëm përmes Komisionit për Marrëveshjen e Stabilizim e Asocimit, Komisionit për Integrim Evropiane, edhe kontakte tjera që kemi. Por, qeveria ka leju, ose më mirë të them, e ka
e ka quajtur Republikën e Kosovës që para çdo vendimi të jetë e kurzuar me gabimet e saj për targat, për zgjedhjet në veri, domethënë për shkurën e rizgjedhje, për referendumin, për marrëveshjen e orit, edhe tash për Këshillin e Evropës. A besoni pra se ka kurzim faktik? Fati i mirë. Po nëse tre kryeministrat e shtetit më të fuqishme evropiane aludohet që mund të ketë porosi, unë nuk po e quaj kurzim, po është porosi që ti duhesh me marrë veprime, mendoj që kjo është e dëmshme, sikur që u detyrua të bart pronat e manastirit të Deçanit. Do të thonë, edhe ai ishte kurzim. Pas raportit të raportuesës në Këshillin e Evropës, dhe ajo që u pa dhe u deklarua, atëherë edhe letra e tre liderëve të Kosovës, e cila po tentohet akoma të mbetet e mbyllur, por është një pranueshmëri, është edhe frikë jonë që aty ka diçka që është bua gabim i madh që mund derivoj edhe në autonomi territoriale ose politike për serbet e Veriut. Këto pasoja do të shihen sepse ato nuk mund të mbesin të mbyllura për gjithmonë. Ne kemi thënë që kjo mënyrë e dialogimit dhe kjo sjellje pa partneritet dhe pa mbështetje të aty në të cilët e kanë mbështetur Kosovën në vazhdimsi është pa përgjegjësi. Po, është kryenisi e madhe. Nëse ne kurzohemi me kësi forma, mendoj që lëndohet edhe subjektiviteti i brendshëm, edhe subjektiviteti i jashtëm. Askush nuk po flet. Tipet asociacioni është, për Këshillin e Evropës se ishte menduar të përfundojnë do mendojë në qendër. Veç shiçon çka po ndodh me Kosovën. Gjitha këto shkelje nga Serbia, Kosova është në sanksione. Për shkak të qeverisë Kurti. Askush nuk e përmend dhe nuk e merr si fakt shqetësues. Po ne hiqen, po kaluan 2 vite pa investime. Janë qindra miliona euro të cilat janë të bllokuara dhe të cilat do të humbin sepse ato kanë afate të liferimit dhe të shpërndahen në shtete të tjera. Dhe askush nuk e përmend këtë fakt. Kjo është pjesa ato që ne po e marrim si shqetësim, si kurzime ose si porosi mënyrën se si trajtojnë e bashkësia evropiane. Kur ti mashtrosh një herë, ata kurrë nuk të besojnë. Ti mundesh me mashtru qytetarët tu, ti mundesh me kriju mekanizma popullist përmes militantizmit edhe përmes njerëzve të cilat interferojnë dhe prandaj, të qytetarëve. Ne pra mos besimi mund të sjellë kushtëzimin. Ata nuk mund të mashtrosh, nuk mund të ulësh ti krejt krerët e shteteve më të fuqishme evropiane, të buzëqeshësh para tyre, t'ju premtosh që ke marrë përgjegjësi edhe do të tregohesh lider, dhe në anën tjetër vjen tek komiteti parapolitik edhe shpëndan mesazhe tjera që unë nuk e prandoj këto, po ja humb kohën vet Kosovës. Dhe ta shohim. Por edhe tash por asociacioni nuk është shikuar. Unë e pash që është një farë lloj tendencë edhe nga presidentja e vendit që t'ia lehtësoj kësaj qeverie të mashtrimit, duke thënë që qeveria edhe mund të mos pajtohet me draftin e asociacionit. Për mes mu pajtu, është dasht vetë me hartua. Kur kush nuk e ka pengua qeverinë e Kosovës të hartoj draftin asociacionit. Por ka liju që të hartohen, draftohen, loj-loj draftesh, loj-loj draftesh, dhe gjënë është kjo është, nuk po e them, se për kjo më prek mu, na prek të gjithve. Edhe nesër, po të jemi në pushtet, ne do të përballim me këto gjëra. Se janë obligime që merren. Po edhe, këto janë punë të cilat, po, apo jo? Sigurisht. Se s'po e ndalin marrëveshjet keqe nëse është. Ne, cilë është mekanizme me ndalë marrëveshjen e keqe? Çka ka ndalë vetë vendosja? Çka ka ndalë vendosja? Po e ka ndalë me gaz lëtsjallë, se me veprime, me çka përshot, se ka ndalë marrëveshjen e keqe? E ka ndalë armërinë e Kosovës, e ka ndalë, apo ishin e njerëzit qysh ja ka nismu në këfjellë me liberalizim të viza. Kush është përgjegjës si kryesor? Këta njerëz. Me disa të cilët ju kanë ndihmu ekstremisht që mësme pas qytetarët lëri të lëvizjes, sepse kjo punë ishkryjë 2016, 2023, 2024, do janë 8 vitet e humra. Edhe sa vitet humra duhet me na i hub këta që me plotësu egon e tyre, edhe në fund fundit, me kërku jetë më të mirë, jetë më të mirë në vendet nga vinë, ose nga vinë familjet e tyre. Kjo është e tmerrshme. Por a besoni që e bën një hap till Kurti para gjithë? Po i ka bërë të gjitha. I ka bërë të gjitha. Tash kërkon hapa ma konkret. Kjo është luftë, po dhe, se varet se si e trajton luftën me vetveten, edhe me ata të cilën
e ka proklamuar për 20 vjet. Më edhe për ato që po thoni që ka kall Kosovën edhe kuvendin. Jo, po them edhe institucionet. Jo, po ato janë po. Veprimet e tyre po kall, jo më ka pas edhe kall. Po flak ka pas, siç unë po ta heki, edhe flak ka pas në qeverinë e Kosovës, kur dush lëshoj pamjet, është mirë më s'mi pa edhe herë, po. Të tjerët janë gjesin e amrionë. Okej. Unë po ta përkthej ato që the, se duhet më kuptuar qytetari, unë jam obliguar mja thon ato të cilën e kuptojnë më lehtë. Edhe cila është më e drejtë për drejtë, nuk mund shkoj me rrethanore. Pra, ose a mund gjetën zgjidhje tjera, alternative tjera, siç e ka përmendur presidenti, pra, do një instancë tjetër, mekanizëm tjetër i shtetit që mund ta që shën dashuruan pushtet këta, që shën dashuruan para. Edhe që shën dashuruan luks, en kravata, en xhipa zi, en komoditet, en restorane të mirë, unë kam frikën që këta mundën më dhonë edhe më shumë. Edhe më shumë se asaj. Edhe më shumë se asaj. Çfarë i bie më shumë? Çaja që e thash para pakisht, autonomia. Jetën e atëherë na himnën e luftë tjetër edhe qytetarët e Republikës së Kosovës. Luftë? Në luftë tjetër të mbrojtjes, edhe mos me leju që me mucëptuar Republika e Kosovës. Po për luftë kështu, jo luftë jo, siç po thonë. Jo, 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 këtë luftën e besnik besnimit, jo, jo. Jo, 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 nuk ka pa ata fjalën për Counter Strike, asi ata që kanë mësuar me luftë të shtëpia, sepse ku kanë koha luftë, kush ka dashme marr pjesë. Po. E ka pas mundsinë edhe moshën ata që janë më atri. Nuk i gjykoj. Faleminderit shumë zotë Zemaj për shkakun. Respekt. Faleminderit edhe për ju, edhe shikues që patëm ndërimin me ndëgjuk. Faleminderit shumë.